atë Nikola Gjuvka tha në më lërë të flasë se është ende i virgjër dhe zbuloi se për këpo e ruan virgjërin e tij. Unë e kam thënë që prifti pa një grua nuk është prifti mirë. Është njerëzore, tha atë Nikola Gjuvka. I pyetur nga Ina Kolçaku nëse është i virgjër, a i tha, po sepse në unë gjell janë ato dhjetur dhëresat e Mojsiut që i zbriti Zotit të thot, ruaj e shtratin tënd bashkëshortor, që do të thot që ti duhet ta ruash vetëm për bashkëshortin dhe bashkëshorti duhet ta ruaj vetëm për ty. Sepse nuk mund të shkosh me 100 dhe të shkosh ti qepësh partnerit tënd. Edhe ai zotnia që ti do të marrësh për burr nuk do të shkoj me 1000 dhe të vite këti pastaj, tha at Nikola. E ruam për nusën tënde, u pyet ai. Po sepse kështu e thot unë gjili dhe unë jam fetar dhe çdo gjë bëj atë që thot feja, jo 100% se ka dhe gjërat që si bëj, u përgjigj prifti.